Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë të shëndetshme dhe shumë të lehtë për ta gatuar. Jo me kohë kam zgjedhur këtë recetë, por përderisa destina e dimrit është e ftohtë dhe ushqimi do të jetë i shëndetshëm dhe i shijshëm, pikërisht e kam zgjedhur këtë recetë, që ju të kënaqni kur ta gatuni dhe ta servirni për familjen tuaj. Për përgatitjen e kësaj recete duhet 1 kg patate. I kam larë, kam pastruar dhe kam prej në këtë mas, pra, kështu ju sugjeroj edhe ju, jo shumë të madhe, as shumë të vogël, 500 gram mish viçi të freskët, 200 gram salc. Unë kam zgjedhur 4 karrota, që janë shumë të vogla, por ju mund të zgjedhni edhe një karrotë ose pa karrota fare. Gjithashtu edhe vege, edhe piper dhe fillim grim qipen. Se tham patatën e kemi bërë gati. Do ta grim në kubik sa më të imën. E kemi vendosur tenxherën tek zjarri dhe tani bëjmë hedhjen e vajit. Do të hedhim 4 lugë vaj. Kemi hedhur vajin tek tenxhera, tani do të bëjmë hedhjen e çilta. Do ta grim edhe karrotën, karrotën do ta grim në pjesë jo shumë të vogla, pra që të përshtatet masisë së patates. Prerja e karrotës mund të jenë si mas dëshire, ose i bëjmë vëmbollake, mund ta bëjmë edhe në formë drejtkonçe, si të keni dëshirë. Tani do të bëjmë edhe grijen e hudhrës, ta hedhim tek qepa. Ne fillojmë me shtypin, sepse grim më kollaj. Tani e grim në kubzat e njëta. Bëjmë edhe hedhjen e hudhrës. Mishën e kemi shumë të freskët. Ja kemi hequr të gjitha pjesët e djamit. Tani e hedhim tek qepa dhe skuqim së bashku me qepën. Do ta skuqim mishën deri në momentin që ka lëshuar lëngun dhe ka tharë. Ja pra, skuqja e qepës në fillim e bën që të shkrihet tani komplet gjatë zyrjes. Dhe mos të ngelin e bardhë, po ta keni atë ngjyrën e mirë të verë që kemi thënë. Prandaj ja sugjeroj që qepën ta skuqni përpara dhe mishin mbrapa. Se mund të bëhet edhe skuq mishin para, por gjithmonë qepa në fillim të skuqjes është më e mirë. Prandaj ja sugjeroj ta gatoni sipas modelit tim. Pra në momentin që edhe mishi ka marrë skuqjen e lisë, që shikoni, tani do të bëjmë hedhjen e salcës. Dhe në qoftë se mishi është i butë dhe zihet pothuajse për një herë me patatën, mund ta hedhim që tani patatën dhe ta skuqim me salcën, ta bëjmë direkt. Në qoftë se mishi është i fortë dhe vonon në zierje, ja sugjeroj që të japni një zierje për 20 minuta dhe pas 20 minutash ta hedhni patatën dhe ta zgjini. Por mishi jon është shumë i butë, dhe është zier edhe për një 10 minutë me qepën dhe ne do t'i hedhim patatet direkt. Hedhim edhe karrotën. I trazojmë edhe karrotën. Dhe do ta trazojmë deri në momentin që do ta shikojmë se po ngjitet tek tenxheria, pra derisa të thahet lëngu. Do ta trazojmë dhe do ta japim një skuqje të lehtë edhe patates. Sepse kjo skuqje ndihmon në trashjen e lëngut, pra. Nuk ndahet patatja veçantë dhe lëngu veçantë, por del një masë e plotë. Në këtë moment që është tharë komplet lëngu dhe nuk ka më lëng, do të bëjmë hedhjen e ujit. Do t'ja hedhim sasinë e ujit derisa të mbuluhet gjilla, pra sasia e gjillës. Kaq sasi ujë. Do ta trazojmë edhe një moment. Hedhim një lugë vege. Do të hedhim edhe 2 gjethe dafine gjithmonë. Ja u rekomandoj se gjethes me patate t'ja vendosni gjethen e dafin sepse ka një aromë shumë të mirë që jap gjellës. Njëkohësisht do t'ja hedhim edhe një sasi piperi të zi. Kur ta servirim,
Tek pjata mund t'i hedhim rigon, piper prap sipas dëshirës. Pra do ta vendosim të zi në një temperaturë mesatare, pra jo shumë të madhe, për 35 deri në 40 minuta. Ja, pra si që shikoni, pas 20 minutash në zjarr të avosht, gjella jonë është bërë perfekte. Dhe shikoni si u ka trash lëngu, mund ta bëni edhe në tenxhere presionit, por asnjëherë nuk i trashet lëngu kështu. Nëse e bëni në tenxhere e presionit, do ta lëni për disa minuta me kapak hapur që të trashet lëngu, pra. Që mos jetë lëngu i ndar nga patatja, po t'i një. Tani do ta servirim. Ja, pra të dashur miq, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer mënyra si unë kam gatuar recetën patate me mish. Mos harroni të bëni subscribe të kanalim, shihemi së shpejti në videon e radhës. Një gjellë me plot shije dhe shumë e shëndetshme. Miru pafshim!